Në bam 2 ditë po vlen në bythë, edhe djen në prime po finja. Gjej, ma theti mua. Gjej koza edhe gjatë ditës. Të kesh mundësi, po, në di që edhe mosha, e të tëra, e lodhja, e jetës, e E kam shumë vështirë të vle gjatë ditës. E ke, e? Shumë të vështirë. Zoti pa. Të lumtë. Po është risk, se është risk. Të pak të dalë me vota, mos dalë me budallaqet e mia, me zarë të zi. Kun këtë po të them. Për të gjitur një bakot. Të paktën dil përballë një personazhi që të thush. Me votë, po s'mora vota, do hap derën, do ikë si njeri. Ashtu edhe. Dhe ashtu unë çdo gjë, edhe atë që kanë pak njerëz që kanë respektuar, s'do të respektojnë më. Në qoftë se ikën me sherre me gjëra. Jo, mos e bëj atë. Nuk duhet ta bësh atë gjë. Jo, bre, jo, në qoftë se arrin me provokon ku mos duhet do të më. Pra, këtë po të them. Këtë po të them, që mos e lër fare të hapur atë portë. Thuaj ajo nuk ndodh. Se nga loja të tërë jashtë duan që ti jesh ti. Çdo njeri që ti jesh këtu, çdo njeri do ta fitojë. Ty e din që ke një farë reputacioni jashtë, me gallate, me tëra, të tërë ashtu duan. Edhe unë ta fitoj, ta fitoj vetë dua. Po nuk dua që ti të mos kesh nder, të mos jesh vetja, të mos jesh mirë. Loja pastaj kështu na ka rënë tash, bashkë. As ti s'më zgjodhe mua për kundërshtar, as unë ty, po çfarë të bëjmë, këtu jemi. Kjo është sfida. Kjo është sfida. Po unë nuk bëj sfidë të shfrytëzoj çdo rast që të të nxjerr ty keq apo të nxjerr tjetrin keq. Ti jo, nuk ta them për ashtu për shpirt të nënës, po të falenderoj nga zemra për përgjigjen spektakolare që u dhe. Po çfarë flet? Po more jashtëzakonisht. Çfarë flet? Ë, po marr një fotografie jashtë nga njerëzit në mënyrën më, domethënë, sot ke bërë, ti ke bërë një telebingo. Domethënë sot e panë. E panë tamam, domethënë një super përgjigje inteligjente dhe nuk e di, domethënë një vërtet, nuk e di, vërtet i unik. Për zotin, nuk ta them kështu. Edhe unë të vlerësoj shumë, plako, ta di që të vlerësoj shumë. Nuk jam, nuk kam unë as shkollë, as. S'ka lidhje. As gjyshi im s'ka shkollë. Po dakord. Po unë e kam gjetë më të shkollum se sa shumë profesorë të mit. Që mund t'i kem profesorë të mit, jo profesorë të Stendalës, po profesorë që kam patur rastin t'i takoje, t'i gjeje, t'i shohe, t'i bëje. Jo, unë kam studiu me njerëz të shkëlqyer, po më shumë se sa profesorë kam llafin. Ka plot.